Një tjetër përplasje ka ndodhur mes Oltës dhe Gentit së fundmi, shkaku bë gjesti Gentit që bëri që Olta të reagoje të shpërthej keq. Olta Gixhari: nuk dua të rri më në këtë shtëpi dhe të dëgjoj kështu batutash, do iki, ose do iki ai. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nuk thuhet ajo, unë jam nën me fëmijë, jam e martuar, si mund të reagoj burri im tani? Të hedhi bombën, të hipi nga muret, një situatë normale, kjo të kishte ndodhur jashtë, ai tani do ishte bërë gjak nga unë para. Do t'ja kisha rrasur me shishe kokës. Unë nuk fola fare, thash me erdhi t'i gjuaja. Thash i nuk po e bëj, por kam të drejtë të imagjinoj. S'kam se ndërpres, tha Ronaldo, kërkoj falje. Jo, tha, nuk unë zeha. Olta duhet të hajë çdo gjë, për mua jo çdo gjë të hajë. I them Gentit se e ke nisur herët me Oltën se sa të hash. Më tha që Olta ha shumë gjëra të tjera dhe e bëri me duar. Thjesht po shihnim njëri tjetrin në sy, ka thënë Ronaldo. Unë i thash si femër më vjen turp, sidomos për moshën që ke, po them që mos shko dhe kërkoj ndjes. Ai më tha dhe vazhdo që ti më tutje. Unë bash Oltën me sytë përlotur në dhomën e gjumit dhe i tha Kristit si nuk reagove ti. Unë reagova, i thash kërkoj ndjes urgjent si nuk të vjen turp njëri i vogël. Më tha pse vjen që të më provokosh. Dhe këtu ka nisur një debat mjaft i lartë i cili ka agravuar më tej mes Gentit dhe disa banorëve të tjerë.